Дикуна месине ругос, тетов гостивар, гендет неготине епологот. Шикуар пор се ляргу лем пор штипјен је вшати размалис шар. Пор, чен га хюрја, кјо пор штипјен дришон. Неготина таним кати парет е ње тјутезе модерна. Мирпо, малаштине неготинас е штон дишка тјетр. На сера деми, у линд, ма дюте тор та витит 1965, не неготин та гостиварит, нга ње фамилје бујаре дhe адветаре. Газими и кса и штопије иште и папашкруешам, сепсе у линд машкули и пар, трашгимтари и пар. Школом пилоре, е крео не вендлинје, да лохи син дзанас и мир, дhe си по ми и шкала. Сери баш не мога да ми чиен преј еми рид баш прегля спа. Дери дивидите пара школа смеас ме гимнас, ми била него тен. Але пастеј дери моменте де фонди тиеро са ти, ке ми чиен ниеро са мата афрот. Мата бе еми ньо шум мир, ка чиен шпирт и мир шум. Але гузим тар са та душ. Si fëmi ka qenë i lëvishëm shumë. Në seri gjalli me i mafë këm pas një tjetër, prapa ja dhune i një prapë në seri, pas i bënë të retonësa, prapa në lejtër. Ka qenë komtarë shumë, por kur them komtarë, se të ne përshemë dhe janë paraqirë shumë njërës komtarë me përbavija të tjera, për interese personale, në seri nuk ka qenë i ativë, a i gjithë shka jetë e për komtë, dhe asë gjë nuk interesante për vetë. Kishte edhe të atil si babë qërimi, që nga emocionet, Naserin e përshkruanin me dy fjallë, Naser Ademi ishte trim djallë. Naseri ishte një njeri i urshtu për nga sjedhja, por ma shumë të me le përshqybje se ka qenë një tip i ndishëm, ku ndëgjeke për krimet cilët i veke okupatorit sërmë Kosovë, nuk ngurojke që nga sytë e ti të rjedhë një lëtë. Ndjem njeri me fatë, që po të rostin të njohë Naserin. Naseri 81, 84, thash për para, kanë qenë vete të rrëmë dhe shumë, për popullin shqiptarë, për gjësisi që dhe në demonstratët në Kosovë, në djekje dhe shqiptarëve. Shkullimi po ashtu ka pas pasuje në drejtim. Dy vitet e shkollës e mesme po ashtu i kreu në negoti. Kurse pas vitit të dytë, a i detyrohi të largohen nga vendlindja dhe të shkoj në Vugovar të Kroacisë, të jati, i cili punonte si ëmbëltor. Fillimi i luftës serbe-kroate Naserin e gjeti në Vukovar. Ai mezi priste të jakmirët armiku të përbashkët, i cili dekada me radhë sundonte në një pjesë të trojeve shqiptare. Andaj ndër të parët, së bashku me kryetarin e atëhershëm të Vukovarit, bijet në mbrojtje të këtij qyteti. Ma i ndjente një mlef jashtëzakonisht të madh, për të hakmarur sërbe, me masakrën e parë që e bënë sërbet në Borovër Sejel, aj edhe adjev prek shumë, sa që me shokët e ngusht kroatët, me shokët e ngusht, aj fërmuj një mëndoj kroatët e afraon, se ishti pregatitët. Obligimin ushtarak e kreju në Nish, edhe atë në njësitin special të parashutistëve. A i njëkosisht merej me alpinizëm dhe skitarim. Aftësit luftarake, a i dëshmoj gjatë luftës në Kroaci. Prandime të drejt një general kroat për Naserin thot. Naser Ademi ishte djalin një mbëltori, por se i përket artit luftarak, a i dinte më tepër se një general ushtri. Këtë, e dëshmoj në përbeteja. Nga Kroacia, Naseri i kthehet në vendlindje. I kalitur një burë të vërtet, dhe me ndjenje të postashme për atë dhehu. Ishte kulminacioni luftës në Kosovë. Masakre e Prekazit,
vargani i gjatit të shpërngulurve, Naserit jarin gjallnin djenjet luftarake. Por kësaj radhe dhimbja dhe ndjenja për hakmarje i shumë më e madhe. Armiku i njëjt i suli trungut nga ku u lind dhe vet Naserit. Prandaj, me plot dëshirë i përgjigjet thirrjes së shtabit të përgjithshëm të ushtrisë shqirtare të Kosovës. Me Naserin jam njoftuar rreth 20 prillit, do të vitit 1999, në Papaj, aty ku kemi filluar përgatitjet dhe stërvitjet paraprake, do të thonë para se me u hi në vijën e frontit të terrasa e Koshares. Ai ka qenë vërtet një person i cili e ka dash lirinë e popullit shqiptar, i cili ka qmu, gjithashtu ka ndru që një dit jo të largët të bëhet edhe bashkimi këtyre trojeve të ndara pa drejtësisht, për atë edhe ju bashkan gjithë lutës të ushtrisë në ndarët Kosovës. Kër i ka marë uniformën ushtarake të UÇK-s, e ka vesh në trup edhe ka marë të tri emblemet të UÇK-s i kapu, njërin e ka vun në krah, tjetërin balë e njërin gjoks. Edhe janë bush sit me lot edhe ka thonë, o Zot, tashti ma ki plëcësu dëshiren që e kam prit me vitin në rrë. Ordja Nasirit, me shokët e ti, ishte një përforcim, i do mëzdoshe edhe imperativi e asoj kohë që të jemi më të përforcuar me numër njerëzish, anë këtë rast edhe njerëz të përgaditun si që ishte Nasiri dhe bashkëluftarët e ti. Nasiri ishte për nga mosha, mund të them, dallonte nga luftëtorët tjerë, ishte në një moshë më të pjekur se gjithë luftëtorët tjerë, mirë po për nga aftësit psikofizike dhe shkatësit e ti, mund të themi që ishte ndikun në kulmin e gjithë atyre të luftëtorëve, mund të themi që ndoshta ishte edhe një ndër më të përgatiturit psikofizikisht për luftë. Kishte një uri të mira, bi armët, e në veçanti i njifte mirë armët e kamësoris. Kishte edhe snajperin e vetë, që ishte shumë snajperisti mirë, preciz. Kishte aftësi të një vëzhgusi të mirë, korrigjues i sakt i artilleris tonë. Zbulimit të pozicioneve serbe, koordinimit të artilleris dhe goditje të sakta në objektivat të armikut. Thjeshtë, me plot kuptimin e fjallës, ishte një i kishte karakteristikat e një ushtari profesionist. Këto pozicione kemi qenë këto gojyn, i përbërë prej 30 ushtarve, ku në mesin e tyre ka qenë edhe Naser Ademi, i cili e shquaj për një trimri të jashtëzakonshme dhe shquaj për një strategji të madhe për artin luftarak. Dhe autoriteti i tij pranë komandës batalionit dhe para luftëtarëve të tjerë bëri që me propozimin gjithë luftëtarëve Naserit të inkuadrohet në kuadër të komandës së batalionit. Dhe më kujtohet rasti kur me 12 prill që më ka met mu se ma tepër në kujtes, natën e 12 dhe 13 prillit, më ngjesin praktikisht, majt praktikisht, se jo prillit, 13 majt, rreth orës 2:30 nga bombardimet nga ajri, kur Naseri ashtu ato bombardime ishin trufeshme të fuqishme dhe na hudhen pothuaj se 5-6 metra larg dhe Naseri u hodh mbi mu dhe herë më herët kishte thonë zoti komandant lejoni që me trupin tim të mbroj jetën tuaj. Ky është këtu pozicioni im, si një lloj bunkere që kemi marru, ndërsa afër meje në të gjatë ishte pozicioni i Naserit, ku ishte edhe Hoxha Jusuf Zinolla bashkë me Naserin dhe bashkëtëtarët tjerë të ishin pozicionuar në drejtim. Sërbët për ndërpre bombardojshin dhe pas disa orë luftimës mendonin se neve kemi su pozicionit, por janë mashtruar kesh, ne qëndronim në pranë pozicionit e tona. Kujtohet mirë kur me 5 maj njësiti në përbamin e cilit ishte edhe Naseri zhvilloj një akcion shumë trufeshëm kundër forcave serbe, dhe në atë akcion që ishte shumë dominant që të mirën në kontrol rruga
që qënte drejt livadët Qabonit ashtu quajtura dhe rruga e furnizimit dhe kalimit me automjetet forcave serbe, ishte një domosdoshmëri që ajo rrugë të vihet nën kontrollin e forcave tona dhe në këtë rast toga e Naserit, më të vërtet me komandantin e vet dhe bashkëluftëtarët e tij e tregun një aftësi dhe një vendosmëri pa mund them edhe pa parë deri atëherë, duke ja zgjësuar bunkerat edhe fortifikatat e forcave serbe dhe duke vendosur mune atë opozicione dhe aksioni që si që ishte i planifikum kryet me sukses. Për gjitha ato që bërë Naseri, për ne jam shumë mirë njës. Jam edhe më krenar që Naseri luftën e ushtrisë qërëtarët Kosovës e përjetoj ashtu dhe doli nga jo triumfalisht e rriti lirin. Dhe unë si komandant jam shumë i lumtur që arrita që edhe me Naserin të akzojmë sa do pak lirin e Kosovës këtë liri që kemi sa. Prej Koshares, Naseri kthehet si nga dhjimtar. Atë e gjejmë edhe në listën e korpusit të Kosovës si ushtar me respekt të posaçëm. Po në unë ka dhonë një dikjon shumë të me, a më nune mra kjecë, për një shua kjecë pa kaonë, kishtë e gjashtë sauta. Mra kjecë, ja dhash në unë të këzoj shtaj dikjonin të të më ka dhonë mu, se të ikonë e me ingratë. Në qershor të vitit 1999, me ndihmën e Naserit, u bë gjetje e kufomave të shokve të tij, të cilët ranë në vendin e quajtur Rasa e Koshares, dhe varimi i tyre. Kjo ngjarje, Naserin as pak nuk e luhati në rrugën dhe veprën e tij, por përkundrazi, ai në çdo bisedë thoshte: "Ju nuk e dini se çka do të thotë të vdesish për atë." Kontributi i Naserit nuk ishte vetëm në luftë, kontribut i veçantë i tij ishte ai kur Naseri u vu në mbrojtjen e bustit të dëshmorit nga poroi Mujdin Aliu. Ky bust është një gjë e shenjtë dhe duhet të mbrohet me çdo kusht, thoshte ai. Qeveria e Maqedonisë do të i një liq do ta bjerë për të rënu bustin e Mujdin Aliu. Ata do të tentojnë të rëzojnë Slavë Macedonasit, mirë po Naseri bashkë me shumë shok tjerë, do të vihet në mbrojtje të kësaj buste të bashkë luftarit Koshares. Gjatë mbrojtjes bustit në Mujdin Aliut, haptas u pa se Naseri Ademi ishte një djallë shumë tepër i pregadit. Pas mbarimit të luftës së Kosovës, situata në Macedoni keqësohej. Çdo ditë më tepër i silleshin në përmend fjalet e dëshmorëve, e sidomos amaneti i fundit i Shabi Kajollit, i cili në momentin e fundit të jetës së tij bënte me shenjë kashari i mbuluar me dobor, duke thënë se edhe ato vise me ata në sharit duhet çliruar. Edhe mas luftës Kosovës kemi pas kontakte të vazhdueshme, duke menduar se me njëherë mas luftës Kosovës do të ja fillojmë në aktivitetin me përgatitjen e një luftës për këto në Maqedoni. Erdhi i koha kur filloi edhe një luftë për qlirimin e trojeve shqiptare në Maqedoni. Por Naserin e gjeti në këmbë të përgatitur e sy pa tremb. Edhe kësaj radhe do t'i përgjigjet thirrjes së shtabit të përgjithshëm bashkë me shumë luftëtarë të tjerë nga negotinë e Gostivarit dhe anëkën trojeve shqiptare. Fillimisht bie në kontakt me shokët e Kalasës e Topës, pastaj në bashkëpunim me generalin Tahir Sinanin, ish komandantin e zonës operative të Bashkëtrikut, Naser Ademi jep kontribut të jashtëzakonshëm për formimin e brigadës 116. Kjo brigadë fillimisht do të veprojë mbi Gostivar dhe do të shtrihet në fshatrat e Rekës, Tanush, Grekaj, Nivisht, Bibaj, me synim të përhapjes së luftës deri në manastir. Të shkojnë në Itali, e drejtohem i bëm bukur obeja. Me ishi i poqëm e përcalëm në Italej. Aj kur u ja vetë të janë dhe i këta, aj në në ta kom gjithë dhe i vetë, pikoritë. E kësha, kur murëm dhe ashtë e kështë shkëm, atje. Me për cilën e nënës e në shuqës?
дрите сокаки, наседих кхет, парсараи, се кога катин мандис, те пенса дис, пенс пенса дис, а дай кхет е да нягер, че джоя се и карал пасапортен, а в мейт кантин дуке флетор. A i këthehet edhe i përqafon të ditë fëmejit. Gjatë kohës, kur Naseri erë në Kosovë për t'ju bashkangjitur luftës se ushtrisë mëtare të komtare, u takuam në Prishtinë. Dhe pas bisedave që shkëmbyu me të, tha se shpejti pritet të fillojmë luftën, të inkuadrojmë luftën e ushtrisë mëtare në Maqedoni. Me ardhjën e Nasera Demit këtu, në kyqin, në brigadën 116. Që ato shokët që e njëshin, ose ushtarët që e njëshin Nasera Demin, gjithë forëshin dhe përshpërishin që tashtat më ka erdhë një guxim, edhe një moral shumë më i fortë, dhe kam guxim me luftu, thotë se në ka erdhë Nasera Demin. Ishte një djalë shumë i përgatitur, edhe pse mund të them se ishte dikun 15 vite para me, kur ishte me muaj, ishte një tip shumë modest, shumë i thjesht, edhe pranonte çdo këshill, çdo presecë të ushtor, ishte në gjendje me pranon. Mirë po, kishte një veti diçka të për të mirë, kishte përvojën nga lufta e Kosovës, ishte përvojën nga lufta e Kroacisë, dhe më thonë, dhe ato të mira që kishte fituaj në të lufta, me transmiton të dhe neve shumë. Shtu që kam përshtypjet matë mirë për atë person, ishte shumë komunikativ me shumë, edhe në moment tjetër me armikun shumë i jashtë. Kishte një palë planika, që thanë qizme, shtarake, shu. Mi pa ato i pengueshën, ta të regueshu një rast, edhe që i tash, e pash duke i nxjerë ato, qizme të shtarake, i tash, nëse që ka bënë, tha që tha, hajrush ta i nxjerë, tha qizme, tha, se sot tha do të heci shumë, po thash, do të bësh dëmë për kamve tuja, do t'i prishish kamve të to, kepa të hec, jo, tha e ndjej vetën, tha se kom, tha edhe patika, jam pregadit. Aj kur ish momenti për të hec ma shpejt dhe të arrije të vendi, para kohë, a i vishte patika që tjetë ma i shpejt dhe ma i le. Naseri ka pas një fillon që të kujdeset shumë për mua, për arsye se unë isha i vetmi që isha pa përvojë luftën në situatë. Dhe vazhdimisht ai ishte ofër me, duke më këshilluar dhe duke më thënë këshilla se si duhet sillen të ardhmen, për shkak se fillon një veprimtari shumë me përgjegjësi të lartë. Naser Ademi në këtë luftë ishte ndër njerëzit më të afërt dhe më të besueshëm të komandant Sinanit. Në 25 koriku, ditën nuk më kujtohet cilat dit ishte, nda mbloth komandanti këtu neve, kur ishim. Edhe bëshim një biset, edhe na tha, a e dini shka ka dhe një tre? Ne, jo, tha s'dim. A e urna, do të bëjmë një emnim për komandant Togu. Ne gjithë që ishim këtu, tha na, e urime. Mi po nuk e dishim se për cilin bëhet fjallë. Tha, do të emnojmë Nasera Demin, komandant Togu. Mi po Nasera Demi ishtë një, si ta përshu, një individ ose një gjallosh, shumë shqiptar, me një karakter i sjellshëm. Edhe vetëm e uli kokën, edhe tha, o komandant tha, ka mundësi, gjithë punët tjera do t'i kryjë, vetëm komandant Togu jo. Edhe ju këthi Tahiri, tha, lutën, tha, unë e kumë paset, ti mund të krysh dhe ti do t'jesh. Mirë po, vetëm 4 ditë më vonë. Ishte dita e diellë, në orën 8 u zgjum, hangrën më ngjesin e hangrën këtu, në këtë pjesën ku jam këtu ullët, me shokët. Pas më ngjesit, da prunë prej
skuadrës pikës së ditë në prunë kafe. Edhe e bëm kafën të ajo pjesë e drunit aqe. Edhe pim, mirë po me preashtimin e Naserit, Naser Ademit. Si para se me pi kafën, Naseri murë urdhët prej komandantit që t'i vëzhgon skuadrat, ushtarët. E për një moment tërthe dhe Naseri, ja pregaditëm kafën edhe atit për t'api, edhe para se mu bo kafja e pregadit të vjotë, edhe para se me pi kafën Naseri, ullë të rethin e që ishim të rreth ullët, e për një moment komandantin tha, bacta ma e pëtha trotilin, edhe pregaditët qera të trotilit, komandën dhe pegjerit. Edhe unë e pita kjena trotil që i kena pregadit 4 kg. 4 kg, 3 kg dhe 10 kg e t'i qinë, ta është prej kujtë. 4 kg që në tha, po, tha, 4 kg. Ja, frava, një ndërkohë edhe isa më ndihmoj komandën e pru, edhe ullëm këtu. Në këtë pjesën ku jam ullët unë këtu të druni, ishtë Tahiri. A unë ishë afer Tahirit, Isa, Naseri, Vjolca, vinte Mira, Teteja, me rafër. Edhe Tahiri e murë trotilin 4 kg, edhe filloj të montan. Gjatë montimit të trotilit i thash, falë zotri komandanti, ka mundësit, ma apish mu të montoj se unë jam për këte. Tha, jo, jo, tha, di edhe unë, tha. Mirë po thash, në rase e montanit, ki kujdes mos i bosh unë shtrëngim pegjerit, se pegjeri është i ndjeshëm, se është plastik, mos bësh fërkime mrenda. Jo, tha, s'ka problem. Edhe këtu e gjatë montimit, edhe erdhë deri te izolimi i pejgjerit dhe trotili si mës bjerë pejgjeri prej trotili tjetë zbashku i njitu. Edhe me një solotek shu të gjantë, edhe gjatë asaj sigurisht i bo një shtrëngim shumë. Edhe automatikisht që e kishtë ndorë trotilin dhe pejgjeri kishtë një pik të kuqë, një signal. Edhe e kishtë drejtu kateteja, Brahimi. Edhe e pa që u reaktivizu pejgjeri, edhe teteja reagoj, tha, mu drejtu mu, tha, i rushta, unë dos të vije kuqë. Moment u reagova dhe u qova në gjukë shu që isha, me ja prejë një tel, si mos kjetë masi, kishim ashtu thikë speciale për ata. Mirë po, Tahiri që ishim këtë pozitë dhe kishe këshu trotilin, ma këthiu shpinën. Vetëm e boni rotullimi, kështu ma këthiu shpinën. Edhe unë për një moment sa jo e disha aktivizimin, kohën e aktivizimit të trotilit pejgjerit, e disha se sa do të zgjasë, 3 sekunda deri në 8 sekunda. Edhe për atë kohë, unë të mbroj ftyrën edhe u largova kështu pak. Moment isa reagoj, i zgjati durt, vetëm zanin jam dëgjova, a. Më 29 korik, në një aksident rasti, ranë dëshmor 5 luftëtarët më të shquar të UÇK-s. Tahir Sinani, Naser Ademi, Hyr Emini Mira, Isa Fazliu dhe Brahim Ademi Teteja. E në në thonë të vajnën, po ki i gajde se në mbret që më i shkatë. Me ndihmën e parë të spitalit të ushtarak Tiranës, transportun deri të aeroportit. Edhe duke pritur, deri sa të regulohen dokumenta dhe biletet aeroplanit, për moment hiri një shok normal. Ushtar, edhe ullë, në piti si e si kalon, përgjigje e japë thash, ma mirë janë. Edhe moment thë të këshu, thët, ajë se do t'ju hakë mirën a ne atine. Thash, qëfar hakë marje? Tha, po, ato shokët qërë, tha, janë të vdeku. Ti edhe vjotë të jeni gjatë.
Edhe prej atit momentit unë e kuptove se ato 5 shokët tjerë janë të vdekur. Edhe se di vetën se si e mbajta dhe si pata durim që të mbaj vetën se ishni të merë shumë për mu. E kam përjetu shumë rand, e kam dëgju dikun ka mes dita, kam qenë me një lokal aty, kur unë prisha diçka tjetër, mas ndej marvesh diçka tjetër, kjo sigur më kara tavanin mbi kokë, nuk kam dash desoj, mirë po, ajo ishte e vërtet. Të them të drejten, unë as pak nuk i kam besu veshve të mi, sepse Naseri nuk me ndoja se do t'ishte në mesin e tyre, thosha se ndoshta do t'ishte ndoni Naser tjetër, mirë po e vërteta ishte aja që Naseri ishte rad dëshmor. Një ditë për ditë ishte po esh ndëgjaj në lajme, tha se janë ra 5 luftetarë të është ishë ndarë kamtarë, ndërtave Naser Ademi nga fshatin e Gotini Kostivarit. Mirë po unë shpresojshë se mos është ndoshta ndoni Naser Ademi tjetër, ka qenë vërtet një dhimje e madha për neve si bashkë luftetarë të ti, por shpresojmë se dëshmorët e kanë vendin më të ngritur edhe në botën tjetër. Duke lexuar gazetën, e shoh rastësisht se në luftën në Maqedoni kanë ra 5 e prorë ushtarak. Një ndër ta ishte edhe Naser Ademi. Isha i hutuar fare dhe nuk mundja me besu se Naseri mund të zgjinet në të mes. Nuk e kumë besu një zotin, absolut nuk e mujtë me besu, për deri sot nesme nuk më është konfirmu prej disa shrugve që ishim luft Macedonia tje, që më është konfirmu lojnë si me të vërtej të atërë. Edhe kumë një vetët shumë gushti, ishin elita e asaj njësie që e përmurë dhe më dhe brigodin ishin 16. Kur të gjova për rënjën e Naserit si luftetarë ushtë ishqimtarë kumëtore, më të vërtet s'mund të besoja duke patur parasysh se në qëfar rrugsh, në qëfar rëzicesh dhe me qëfar situata ishte balafaqu sa ishte ushtori ushtu ishqimtarë të Kosovës dhe gjithëherë kishte nga dhënyj. Dhe thjesht mund të besoja se Naseri mund të vritej. Por me gjitha të, lufta i merë kryesisht më të mirë. Ka qenë krenari për kursin ishqimtarë e kumëtare të kjetë emrat si Tahir Sinani, Naser Ademi, Hire Mini, Isa Fazliun dhe Ibrahim Ademi të tenë. Dhe të ramje tyre të regojë edhe një simbolik tjetër për të arritur dhe të idealin real, sepse ata ramje tyre ishë përveç asaj që ranë si në uniform të UÇK-së dhe ata prezentonin Shqiprinë, Kosovën dhe Maqedoninë. Kjo ramje do mbes si simboli bashkimit dhe simboli idealit kombëtar të qëllimit përfundimtar. Ngjarja që ndodhi në brigadën tonë ka qenë një tragjedi e madhe për na bashkëluftarët dhe shokët e tyre, ku unë kom qenë drejt për drejti pjesëmarrës në varrimin e tyre. Për shkaqe lufte, ata u varrosën në korab, kurse në vendlindje në Negotin u bën ndërrime ushtarake. Zemra dhe shpirti i familjarëve dhe shokëve të Naserit nuk ishin të qetë, duke e ditur se eshtrat e tij dhe dëshmorëve të tjerë prehen maj malit, ashtu që u muar iniciativë për zbritjen e tyre dhe me homazhe nderi u rivaros në vendlindjen e tij në Negotin. Dhe ata u këthien krenar në vendin e tyre, në gjirin familjar tyre, dhe sot respektohen dhe ndërohen nga gjithë popu i shqiptarë. Veprimtarin e bush me luftarake dhe rëngin e ti tragike, populata e Negotinës nuk e haruan ku. Ashtu që morin iniciativë për ngritjen e shtatores në Naser Ademit, mu në sheshën e fshatë. Dytjend e Naserit, Besarti dhe Bekimi, çdo ditë vizitojnë shtatorin e babait dhe janë krenar për veprat e tij. Është dhe për mua që mbaj epitetin djali dëshmorit të kombit,
sepse nuk ekziston kapital më i madh që një prind të mund t'ia falë fëmijës së vet. Prandaj, bashkë me krenarin e emrit të babait tim, do të mundohem që në çfarëdo fushë të jetës ta ruaj dhe ta mbroj veprën dhe idealin e babait tim, që me vetë sakrifikimin e tij tregoi që ishte baba i të gjithë fëmijëve shqiptarë. Morën, jetë qëfar rësejtë në mundinë. Mo zotë të në të botë dhe njërë pëshim dhe një centër të të zripi shkosë në fërbohën dhe një rezultat. Këtë dhe më bëjnë nuk kajnë fej? Këtë dhe duhet e? Këtë dhe duhet? Sot përshë dhe shurës, po kur dhe filloj lufta, si që duhet, edhe ata dhe duhet, edhe ata dhe të afrojnë si duhet. Normal. Në ndimojnë, në ushtimin. Në ndimojnë me ushtim. Kjo dora im, kjo vepra im, ky gjaku im, edhe një herë e jam e mua, edhe do t'jesh i lirë, kombi im, adheu im. Për dëshmorët qipë të liatë, dy delat flapikë.